Allora, invece in break io mi conto stretto. Allora, bisogna, mamma mia. Ma fai. C'è con ciù a tolta la dizza, te con? Ah, detto un ghiacciaio, c'è con pure sì. Oh, e non prima. Prima freezing. Voice. No, no, no one, no one is telling you, brother. No one, no one, bro. Chill. Aia cala mi boca tersen. Cu? Cu quieti, ci quieti cala. Ah, comparis, cocco c'hai con bo. Sì, sì. Asni on me. Tato. Due ore con questa pass. Pensi che cosa ne sto che compro su di cuo. Eri zoti. No, però mi serve tutto. Nesto stot. They got me twice. Chui. Tight. Vispa, abon. Një okazje nuk kam duket. O pe di, po dosha me myt. Oh my god, my gun, bro. Nuk më ndërtoj, bro. Okazje një. Një omrena. Shtu, një kishtu nuk. Kom rrug shumë pre! Një unë i white. Që kjo kjo white. Ta myta. Fak të myte. Êshtë të fi një unë i këse. Për mas! Yeah, it's not building, bro. I swear it's not fucking building. Just because of my ping. M'fal bro, po nuk e dita, dhe është ta vesh me myt. M'fal po se... O, m'fal se drova se gën. A dhe këtu? Pa hiri, a vështë? Kërtojnë dhe... Lala, nuk kom dosh me myt, po... Ishtë nuk kom vetë letja. E kopi. M'fal se t'myt, a e, m'fal u lok. Ja, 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 bëma, a vali. Kuku, që qështë të qëllit? Se? A të qëllit? Qërë babik? Heavy. O, s'ka dërt. Sa shumë jem të preke të tere të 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 të. Rreti këtu ardhë. Game, give us a minute, please. Pon vyn, pon bli uman për shotgun. 4 të teti, kom sanin. Teti, kom. E, be, amon me moj qatë dova? Po. Që është duja outside? A me do kjo më që kjo venë veç do këtë e malë. Oh my god, nuk të pava kalla. Oh, rrërish të rrë. Që që aty rrërë. Qërej, që është të shkon lërish për se të qënjeri. Ja, të qëra hajtë shko ma interesant. Kuku, subhanallah, që kanë botë Fortnite-it. Që të veshtë që e dinë që jam, e kishtë lonë një YouTube, asë në Twitch, asë di, kishku nga të burve, i shullë, edhe tha, në që se u mysin, tha nuk ka pejtuin, në që se su mysin, është pejtuin, kush ka, shka e më të erë, ka leshë njës. Se prej kush?
Se më të kikësh. Jo, po, kanë me botë gjithë diçka, gjithë shysh, kur se loj. Për shkap më në. Më ndojë është, që kjo skenë është edhe i verë. E di. Zalohet. Ani që është këta kur, që, ta hajnë. A mo, këtë të dimja bledhe skim në ormëve, që është këti kanë. Mi jave që fartë. Jo, më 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 shef. A mo që kombrës më përqenë, të asin e të kaf qukët. Kalla ki se të kemë fajnë rej, veze. Njerës? Jem të... Ast njerë rogë se kom e, ast njerë rogë se kom. Po të vinë, a? Ja, të kanë të esë, në të në. Po dyre headshot. Mi të më njënën që i të hamë. Po dhja më dyre headshot, ka të të tjetë. Po e kom rogë headshot qëta. Jo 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 sa ja. Okej, ka edhe tjerë, dy kom përpara. Po e nuk ka bre atje nalt. Lesh nësh. Shtu ka la dy. Po po që mos dil, hec se e myta njome. Bra. Kaj qëtë ke kryt budala. Presha. Tash. A e myte? Më gjojnë do tjerë, jo, bre. Iko! Uuuu! Ku met? Ike, bre. Uuuu! Që ato e këmë mytë njerëve qështë. Më e qëtë bëjtë qilë ka të jetë. Kalla, po halë obrë të me po së të sanë, metal së këmë heqë. Që ku ki metal 4 lajtë. A më do këta lash mini me këta? Më vindo pluma të jarët, a ki i kësine të sem gjithë pluma heqë? Po, 51. A dhe ikim në ratë e. No, më në pasë. O, adin kërpo e të qështu po kesh po duke. Kom të duke në të dvaja. Kërrejt ekranin. A po nalësh? Ubre? Qëto? U me shku? Po të do mra pa të nardhjen. Po një, adin, ku jemaj? Qa? E so pluma të jarët i ki? E në të luftua qa? Po pa dajt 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 qëtu? Aha, në pëtë të jam glas dati. Së po me vesu të që shej. Po kjo... Fak, bre, diqysh së spikapi! Më të shko, më të shko, vishtë. Kush, bre? Minus 120, edhe dy tje janë, kalla! Më të shko, bre, leka? Shqyse, a dip se jelë, da. Mja gjithë qëto. A më nëshmu këthia, pet? Që të ki do hegel, darë. Po kam shqetësën që kështë ashtë. Rëjme për të rëgë dikërë. E di, e di. Një. E nuk a njo? Kam nevoj për pluma kalla. E jarë ta? Po.
kom rrot 149. Njështë të? Jo, kom dek, veç shko. O, jo mra dardi kajt pësh, për me mytë ta, s'kan të zaj, luje. E nga ti? Shumë lag, babik. Bra, shumë lag, burë, të qysh... Nuk im ka dimu për 7 me dur, me tas tjerët. Të qysh për më bëko dura. Kështu ja prish valin, dur. E roke pa hirja? E ku i ka... Ku e ka lutin? Qëtë. Ku, të kënë qëtë që... Për di që me mojt. E SMG jam vingës qyshej. E dhe dëpluma, ja ka mënë si dëpluma, SMG dëpluma jarë? Jezus, s'kam dhe 700. 26 t'i kom. Hajde që ka pësh. Ku je? Që pluma e jarë, që pluma e SMG t'ual kisht. Në nga qirë së pluma e jarë? Këshur nesër. Së pluma e jarë i ki? 200, SMG s'kom ish. Ja, ja, s'po du. Hajde i këshur nesër, pra. 26 t'i kom, 26 t'i kom! Nes. Hajde të shkojmë në pushim këta. A ki lan çfarë? Çto janë? Posht. Ai më të dëta? Po. Çfarë po djon? Duhet Gjojt se s'po mëj me shok. Rruj se trepa ko gjithë kën. Oh. Gjithë kën ka trepa. E di. Gjojt të fuk. Shadova. Që fuk leja paska kaj dhejtën sa trepi. E di e ma. Që shadova. I ma. Së shadova i kite? A me një dhe mund kë? Êshtë tim e shtë. Oh. Për pompi. Ja, li se që... Kukku sa luti. Po dhe dhe qëto që imitëm. A ki lan qëfet, jo? Se i posh dhe drudi kën. Po më hëpën ja, kajte. Ja, nuk e di, nuk e di. Nuk e di. Dalj. Qesh, qështu? Qështu? Qërë? Dy vetën që ty më dukë. Kolla nalë. Ku jenë drut, s'ka drua? Këtë ka me shku. Po bre kohë, po s'po di ku, ba. Qa. Edhe 200 i ki. Adikim këta. Qe. Në shë e mytim në i këndër? Ja be tim zonë, ja tani. Oh, që, oh my god. Direk në trap kjo është një. Rrëcu një është atër. E di, ajt. A s'ki ti gjon peda? Qysh, ej, këta. E ki po këtë ju afruosh. Qysh më asinë e tonë ngrët si kuaj. Ku? Ja, dytë i kom rruk. Dytë ka një qenë kala. I ku një amim. Ku je? Dytë, a? Je një amim. O, Nelta? Tone? Këtë mu është full shil. Pra biga, o je. Edhe më kom në vejt përbik. Shadoa apet. I mura. Ajt, no.
A e dënë tisha, e në tuat? Jo me 4 e kam. A e kinë ve veti 4-a? 6 i kona. 6 i kom edhe une? E pëse së mu shafu dhe ne. A ma dhe qatë bej të ti. Hajde shtu. Së në vynë kërë. Ej. Okej, më falë, se dita s'u është jo tja, o bandash, ka dole. Jo, së jam, së jam, jam. Ej, në rëthje. A ka hekër në njoni? Qiko, hajde mas mje. Ej, nuk ka marrë me gjujtë, ej. Kjo është ski, jesë në gjinë, që vëta ma shëfë. Ja, qëfarë, qëka se rokë, jo në one tap, një... Si thëmë vetit njëri. Qërë njës të hypë nalë. Afë është të një. E, kërë s'ka më këtë gjumë e gjumë. Pak, me nuk me dokë që pëm kap muka la. O, me ka i dirën se pëm lëmë pëshu. Kapë në, e? Kaka la? E roka? Së një? Hypja lo, qaj ma nëzë, bë? Së kam dhe në qaj me gjujtë. Dhe qoj përna të përma prishtë. Fak, se kam lënë qaj me gjujtë, qko më nëllë? Presha për fëndjen. Headshot, reload një është. Veç pak të për reload. Ne, zona kana. Zona kana. Okej. Një kry. Këtë një mojt high ground, jo, s'mojnë. Ika. Majte dhe në zonë me silucave. Pasa ka tu, ej. A kina e kem fire ati shka. Po. Po, ju këtë, ej. Këtë mi pido mene. Bo ma e dit. Fas kemi nja? Zona e cilë ka na? Kalaki? Jo. Jëtë mes? E jo në është. O. Dhe që shumë rrë të qaj. Ispak, ispak, a i fundit është ta? Po. Nalë, do të mund gjitë.
Fuck, fuck, e ke prish, kalla. Kalla, kalla, 1 HP, kalla. GG, bro, nice game. Qaj, u kem bo, e, qfa fitore, bro, e, fuck, fuck, fuck. Amo shumë të qysh loja, prover, s'pëdi, asë zitivi i vogë, s'pëdi. GG, gjema.